Me sinderuar, do të cili më një rëfim i cili nuk do të përmbush asë shpirtërisht, sepse po flasim për një njeri që ka kaluar nga bota e të gjallëve. Është fjala për një personalitet, për një zotri të nderuar, një profesionist, i cili me gjitha të kalën shumë vepra të cilat na bëjnë që ta kujtojmë për mirë. Të djelen brëma, konkretisht, ka vdekur profesori universitar, shkrimtari, poeti, studiuesi dhe kritiku letrar Basri Qapriqi. Kolegët e miqë të tij kanë vlerësuar këtë personalitet si mjeshtër të poezisë, një profesor të mirë, një kritik të mirë, një studiues të mrekullueshëm dhe një personalitet të rrallë që do t'i mungojë kulturës shqiptare. Një ditë para se të mbushte 58 vjet, në orët e vona të së dielës, u nda nga jeta shkrimtari, poeti dhe studiuesi Basri Qapriqi, profesori universitar, i cili ishte edhe një ndër themeluesit e lidhjes demokratike të Kosovës, si dhe kryetar i PEN-it Qendra në Kosovë, që nga viti 2012 ishte edhe antar i Akademisë Shqiptare të Arteve dhe Shkencave. Veprat e mjeshtrit të poezisë Basri Qapriqit, sipas mikut të tij, profesorit Milazim Krasniqi, ende nuk e kanë marrë vlerësimin e duhur. Lajmi zakonisht i hidhur, i pikëlloshëm, sepse Basriu në kam mik shumë të vjetër, më shumë se 3 deceni kemi qenë bashkë në aktivitete në gjithandej. Ka qenë një personalitet unik, një poet i shkëlqyeshëm, një poet me prirje postmoderniste, nga të parë letërsinë shqipe. Vlerat e poezisë tij ende nuk janë vlerësuar tamam, po është një nga poetët avangard të kësaj fryme, një mësimdhënës jashtëzakonisht pedant, i dashur me student. Ka qenë një veprimtar politik godë vështira, sepse bashkë me ne ka qenë njëri për themeluesve të Lidhjes Demokratike të Kosovës, po ashtu ka qenë themelues i PEN Qendrës Kosovës, një organizatë ndërkombëtare të shkrimtarëve, dhe ka qenë kryetar i saj nga dita e parë dhe deri në fund. Po thamë, Basriu ka qenë një prind i përkushtuar, një bashkërt i përkushtuar, një mik për të gjithë, njëri nga modelet e intelektualve që kam rri, me kriju një emër të mirë, me lënive për të mirë, dhe në këtë ambient, gocët të kontaminuar nga ndotja morale, politike, ideologike, a i kam rrit të mbjetoj, po thamë si një figurë, me një pasërti morale dhe intelektuale të admirueshme. Krasniqi foli edhe për raportin e tij miqësor prej 3 dekadash me të ndjerin Basri Qapriqin. Ka qenë unik sepse për dallim prej gjithë ne tjerëve që jemi nga pak gjakmëzet, nga pak idhnak, a i ka qenë shumë i gjerë, ka qenë përthujtë se pa mundur që ta hidhërosh ose që të nxitësh ndë një nga cmin të kaj, pëtham një gjërësi si deti. Ndërshta dhe për arsynë në thjeshtë se ka pasat frimin mediterane në formimin e ti nga fmiria, kështë që të gjithë ne që kemi pas mitësi të gjatë me te e njohim me të një të terma, për një dashamirës, zotni i vërtet, në ndeja, i përkushtum në halle dhe në vështirësi që kanë pas mitësi të tjirë, pra përthëm një figur me të vërtet e cila është shumë e rollë ndërni dhe e cila do t'i mungoj shumë kulturës edhe shëqërisë. Në anën tjetër, profesori Raman Paçarizi thot se humbja e tij është humbje e madhe për Universitetin e Prishtinës si dhe për letërsinë shqipe. Po, lajmi për vdekjen e Basrit Qapriqit ishte një lajm i rëndë për gjithë ne që e kemi njohur për një kohë gjatë, që e kemi pas mik, që kemi punu me të. Humbja e Basrit Qapriqit është humbje e madhe edhe për letërsinë shqipe, edhe për fakultetin e filologjisë, për profesoratin e fakultetit filologjisë, sepse Basrit Qapriqi ishte në një mosh kur mund të jepte ende shumë qoftë në punën e tij si profesor, e sidomos në veprimtarinë e tij si shkrimtar, si studius, si letërsis, si kritik letrar, dhe sigurisht që duke qenë një nga njerëzit që e kam njohur qysh moti Basrit Qapriqin, e përjetova me shqetësim, me dhëmbje,
humbjen e tij, ashtu siç kemi qenë të shqetësuar gjatë këtyre viteve sa ishte për shërim. Sigurisht që unë nuk i takoj brezit të Basri Qapriqit, mirë po është brezi i Basri Qapriqit që praktikisht na ka ngritur neve bashkë me Milazim Krasniqi, Ibrahim Berisha, Sadi Bashota, Osman Gashi dhe ai brez i cili praktikisht është marrë me trajtimin tonë në fillet tona të shkrimit të botimeve të para si brez i gjysmës i mesit të viteve 90, ndërkohë që këta ishin konsoliduar që më parë si brez dhe kishin ndërtuar edhe një status prej njerëzve publik dhe veprimtarve politik. Do të thonë nuk do harrun asnjë moment që Basri Qapriqi ishte edhe ndër themeluesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, aso kohë ishte një ndër intelektualet që përveç fush vendimtarisë së tij profesionale, edhe shkencore e artistike, kishte bërë një jetë edhe politike mjaft aktive madje. Qapriqi ka botuar më shumë se 100 studime artikuj në për revista të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Ai është përfshirë në 10 antologji të poezisë në gjuhë të huaja si anglisht, frëngjisht, gjermanisht, arabisht, japonisht e shumë gjuhë të tjera. Ka botuar 7 përmbledhje me poezi dhe 5 libra me kritikë letrare dhe studime. Librat më të njohura me poezi janë Ulli me 2000 unaza, Maqet gjuhën, Frutat bizare, Zbutja e gjarprit e Përkryrja e shiut. Librat me kritik, Mikrostruktura e tekstit, Simboli dhe rivalet e ti, Paradigma kadareane e të tjerë. Universiteti i Prishtinës të martën nga ora 10 do të mbaj Akademi për Kujtimore në Fakultetin Filologjik, përderisa varrimi i të ndjerit Basri Qapriqi pritet të bëhet pas ditën e së martës në Prishtinë.